Një i ri 20 vjeçar ka mbetur i plagosur me armë zjarri sot afër mesditës në rrugën kryesore të Shkozetit pranë drejtorisë rajonale të bujqësisë dhe ushqimit. Sipas burimeve policore, i riu është të qëlluar me një plumb në trup nga një person tjetër, i cili më pas është larguar në drejtim të paditur. I plagosuri është dërguar menjëherë në spitalin rajonal të Durrësit ku pas ndryrjes së mjekëve gjendet jashtë rrezikut për jetën. Burime zyrtare policore bëjnë të ditur se autori i plagosjes është identifikuar dhe është shpallur në kërkim. Të njëjtat burime kanë saktësuar se dy të rinjtë kanë patur një konflikt të mëparshëm që me sa duket kanë mbetur i pasgjidhur. Mësohet se fillimisht të rinjtë kanë debatuar me njëri tjetrin derisa situata ka agravuar në përdorimin e pistoletës.